TikTok zakonisht I qeli mesazhet në ditë I këshirë në 999 plus e qëta aty, dhe më thonë, këtu ka problematika zakonisht vjera nusja ose kunata motra burrit nusja. Nuk është I pari burnisën se ti I dhunshëm ndaj gruas, bile e kundërta është. Nuk është I burr ai I cili e godet një femër. Po, nuk I nderon illa kerim vetë se I nderumi dhe nuk I nënçman vetë se I nënçmuar, domethënë I poshtri. Se është kollaj me thynin. Njerëzit ketë se në jeta bashkërtore ngritet mbi 3 parime, sekine, burri, qetësi gjanë të gruaja, edhe gruaja të burri. Pastaj mawadda, dashni, wa rahme, edhe mëshirë. Aleo të jo se kemi diskutim këtu, aleo njëni tjetër me kontrollu telefonin. Nuk është që përderisa janë njerëzit e pastër s'ka lidhje, pa tjetër, nëse fillon me dyshu, aty humb mirë kuptimi familjar. Komunikimi është shumë I rëndësishëm. Nuk është që s'kan mujtë më marrë vesh. Thjesht vetë se n'ul me fol. Prej pyetjeve për shembull që vjen më shumë ti, që na vjen neve është hoxha rroga e gruas ku I takon. Ai takon gruas a burrit. Ti bëj unë respekt nanës e ti bëj zullum gruas. E tash ndërhyrja këtu e jashtme. Na themi. Kjo shumë e rëndësishme. Shumë se njerëzve nuk e kuptojnë se respekti nuk nën kupton se ti ke të drejtë me bë padrejti dikujt. Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Falënderimi takon Allahut, paqja, bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Mirë se vini në podcastin ton, në mexhlis, sonte me hoxhën nderuar Lulzim Susuri, I cili na vjen nga Prizreni, nga Zhuri. Më saktësisht, do të flasim për një temë që është me rëndësi. Tema është me titull Këshilla Islame për problemet familjare. Hoxhë nderuar, mirë se vjen në podcastin ton. Faleminderit Hoxhë Talha, Allah shpërblet. Faleminderit edhe ju që më keni ftuar. Nuk mundem pa e përmend se shumë shpejt je përgjigj pozitivisht edhe kjo është një gjë që shumë gëzon edhe të shprehi falënderim për këtë. Allah shpërblet. Gjë edhe lut Allahun që ta shpërblen çdo hap që e ke bërë derisa ke ardhur në Shkup me shpërblimet e tij më të larta. Faleminderit për te edhe shikuesve tuaj. Padyshim që më përgjigj shpejt, jo se ndoshta s'kam pas punë, po s'kam pas çare, po t'u përgjigj. Allah e shpërblet, Allah nderoft. S'kam respekt. Unë shpesh me djemt e mi bisedoj edhe pasi që e bo pakës ma I njohur, ma I njofshëm në rrjetet sociale, ju tregojsha atyre se me Lulzimin hoxhën na lidh një shoqëri prej kohës kur kemi qenë studime në Medinë. Pastaj kemi vazhdu bashkëpunimin e revistën e njohur Al-Islam, për të cilën lutim Allah që ta rikthen në jetë edhe të vazhdon misionin e tij që ka qenë me të vërtet një mision me synime të larta. Për ndryshe hoxha Lulzimi ka qenë një ai I cili ka pas rubrikën e hadithit. Dhe me kënaqësinë më të madhe I lexoisha shkrimet që I bënte të komentimeve të haditheve dhe gjëra që kishin të bëjnë me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Falë Allahu xhaleshanuhu, alhamdulillah, inshallah është kjo një fillim të një bashkëpunimit më të theksuar dhe më të vazhdueshëm inshallah, me lejen e Zotit. Amin, hoxha Allah shpërblet. Hoxhë nderuar, ju vetë duke qenë të pranishëm në jetën shoqërore të muslimanëve të Kosovës, të Maqedonisë, të Shqipërisë, keni vërejtë se në familjet bashkohore po ndodhin shumë probleme dhe shumë mosmarrveshje të cilat e cenojnë apo e rrezikojnë edhe vetë ekzistencën e familjes apo asaj që quhet martesës në kuptimin islam. A mundeni sipas juve, sipas përvojës tuaj, me I përmend problemet më të theksuara që keni hasur, sepse ju shpesh jeni pyetur në rrjetet sociale dhe keni dhënë përgjigje, cilët sipas juve janë problemet më të theksuara që kanë të bëjnë me familjen bashkohore, në veçantë me familjen muslimane. Bismillahirrahmanirrahim. Allah në falënderojmë, salavat e selamet pejgamberit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë. Hoxhë nderuar, Allah shpëlef ty edhe shikues të këtij podcastin mexhlis. Lutem Allahun që ta bëjmë mexhlis të bekuar. Amin. Ajo që përmendë ti nuk ka dyshim se është e rëndësishme edhe sa për info dhe më thonë na basi jemi edhe në rrjetet sociale të kyçën të gjitha llojet e rrjeteve, edhe pyetjet janë për më janë shumëta, sa që
nuk kemi mundësi Instagram, TikTok, Facebook me këtu i përgjigje dhe kemi nalë mundësin, e kemi lanë veç WhatsApp-in e Viberin, tash edhe në WhatsApp e në Viber, dhe më thonë, mesatarja është 500 mesazhe ditore, ose dhe më thonë, ajo mesatarja, herë kalën, me ra nuk bjerë, por nuk flasë ma s'kanë për faktin se s'kam mundësi, dhe më thonë, thjesht ndërgo voice ose shkrem. E shot shpesh e qeli TikTokin, TikTok e zakonisht i qeli mesazhet në ditë i këshirë në 999 plus e qëta aty, dhe më thonë, pse po du me thonë këtë para shikuesve tuaj që nuk po flas me hamendi, dhe më thonë shumë jam i kyçën në qëto probleme. Prandaj me plot gojen e them dhe më thonë që na përderisa nuk jemi kyç në mënyrë direkte me njerëzit se rrjetet sociale ose edhe WhatsApp, Viber, këto format e komunikimit na kanë mundësi neve që me trokit në derën tonë ose në tena me trokit prej shtëpis vetë, edhe ajo gruaja, ajo vajza, ajo nona, ajo gjyshja ose ai baba që është në fund dunjas atje ose edhe në shtëpinë e vet ku s'ka mundësi me të taku kur qysh për ta çanë një mesazh. Andaj unë sinqerisht nuk kam besu që ka disa problematika të natyrave të ndryshme, derisa nuk i kom pa në praktik. Sa që kanë fillu disa gjana me bo aq rutinë ose si me thonë me më bo jo më të çuditshme sa kur më thot dikush as po çuditesh jo se për ditë janë ty një qëto. Ato problematika, mas pari, më falë, para se me hynë të problematik, do të bëja një ndarje familja, dhe më thonë të familja, kemi dhe më thonë familjen burë e grua këto, një, ose një familje e madhe, pastaj aty ndahet burrë, grua edhe fëmijë. Tash domthon gjithë secilla zakonisht problemet burrë grua ndodhin, po problemet burrë grua fokusohen zakonisht të drejtat e secillit. Domthon a ka mund drejt çështu, a ka drejt burri çështu. Domthon kjo pikë. Pastaj ka ndërthurje të drejtave. Edhe çka është interesant një shembull se ndoshta ndërkohë do të përmendem një shembull se përvoja po të mësoj këto gjëra që ndoshta në libra suni lexon, kam pas rast domethënë kur burri me gruan më kanë pyet, domethënë burri pyet veç, gruaja pyet veç, gruaja pyet para dite, burri mas dite, edhe secili e bën pyetjen në atë formën atij që i përshtatet. Derisa kanë kalu dikun 2-3 muaj edhe po më shkruan ai burri pak më hoxha tha bën me më kallzu, po tha mos ashtu të pyet edhe gruaja tha ty. Thash po ku e di kush është gruaja jote, a din se lash. Po më thot kështu ka edhe lypa në internet, thash po. He tha myta tha tu shty me ta, e tha ti tha më thu kështu, ajo tha jo, më ka thonë hoxha se ka zënë emrin. Kur i merr pastaj edhe i rregullon ai pyetjet e veta dhe ta sa gjithë secili ka pyetjen pastaj në formën që shi përshtatet. Prandaj, domethënë këtu kena marrë mësim që do të më pas kujdes. Na dim në ditën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ka njerëz që din me lut me fjalë, edhe po. Edhe po ashtu hadithi tjetër që ndodh që dikush vjen edhe të është më i aftë se sa tjetër edhe ja jap hakin këtij, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po le ta dinë që ka me bajt përgjegjësinë në botën tjetër. Prandaj kemi probleme burr-gru, zakonisht për të drejtat e tyre, pastaj fëmijë edhe prindër. Fëmijë edhe prindër, fokusi kryesor i problematikave është fëmijët zakonisht që pyesin ankohen për prindërit e tyre masi këta fëmijë rrit. Duke u gjujt fajin, baba kështu, baba ashtu ose nona kështu, nona, zakonisht te edukata ose te përgjegjësia që s'ka marrë prindi përgjegjësi. Kurse prindërit e kanë të kundërt të djalit për mëngon ose çika ose po nuk më respekton. E kur ta sheti domethënë që edhe te bashkëshortët, edhe te bab fëmijë ose non fëmijë, këtë është çështja tek edukata islame, domethënë burri me gruan mund të zgjidh problemet nëse punojnë me islam. Prindi nuk do të ankohet fëmia nëse kish mos sjell me islam me ta, domethënë kish më u tregu që duhet me edukuar atje që ku të rriten. Prandaj kur po rritet ai bën 18 vjet, 20 vjet ka nanë që më thotë më hoxhem ka dal fëmia prej shtëpisë ose s'po më ngan anin, ma bën nevojë si ja dërgoj djalet apton si lloj edukim këshille. Edhe i tham a ke pas se hoxha kur koni vogël me mësu jo? A është fal djalit kur e fal ti? Po ti ai e fal jo unë hala se komunist ose çta është komunist. Është bavon, sa vjet i ka djalit? 20 vjet. O bavon për djalin. S'ka kur nuk e upim mytin, por është pak një prej gjërave që domethënë pasaj janë edhe raste kur na akoma funksionojmë si shoqëri me traditën domethënë edhe të vjerrive, domethënë baba, nana, burri, gruaja, djali, çika. Edhe pak më gjerë. Këtu ka problematika zakonisht vjera nusja ose kunata motra burrit nusja.
këto edhe i vrejune si problematika. Më thonë, këto pak a shumë nëse i ndojmë si e pastaj ka inspirohen, shumicën e rasteve inspirohen nga rrethi i keq, por edhe nga rrjetet sociale, domthon pse jo ndoshta nga serialet e nga mediume. Po, serialet edhe domthon rrjetet sociale, mos komunikimi ose ka rast kur gruaja e caktuar domthon shkon te shoqja vet edhe ajo i thot ti dush më apo kështu vjerrës, dush më apo kështu burrit, ti si çuçaj, ti si robnesh, ti si ashtu edhe emocional. Dikush i thot burrit nëse nuk e ke rre gruan tënde ti si e burr. Po. Nëse nuk e ke godit me një shuplak, ti nuk ka kështë e burr. Sahi. Nësa kjo sipas Islamit askush nuk qëndron. Po. Nuk është i pari burrnisë nëse ti i dhunshëm ndaj gruas. Bile e kundërta është. Nuk është i burr ai i cili e godet një femër. Po. Hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, amanet e Resulullah sallallahu alajhi wasallam kanë qenë gravë. Siç është amanet e wasiati Allahut azza wa jalla, amanet ose përgjegjësi prindrit, amanet ulema e kanë përmend i dëbani pejgamberit sallallahu alajhi wasallam istausu bin nisa khaira. Prandaj silloni mirë me gratë ose amanet pe ula përgjegjësinë mbi gratë juaj edhe ata që keni në përgjegjësinë tuaj. Prandaj është e vërtetë kjo që domethënë nuk i nderon illa kerim vetë i nderumi dhe nuk i nënçman vetë i nënçmuar, domethënë i poshtri. Se është kollaj me thyrjen. Njerëzit këtë se në analizojnë, me të vërtetë se është një pjesë e natyrës njerëzore kur ndihet se është më i fortë, më i fuqishëm, si zakonisht nëse nuk është i udhëzuar e përdor atë arrogancën e tij për me nënçmu dikën. Ndërsa realiteti tek besimtari është se cilin e llogarit sikur të afërt, sikur ai që është i barabartë me ta, dhe ndaj të cilit sillet ashtu siç na ka porositur pejgamberi sallallahu me moralin më të mirë. Dhe ti e din hadithin ku thot pejgamberi sallallahu se ka premtuar xhenetin më të lartë atij i cili e ka moralin më të mirë dhe sjelljen më të mirë. Hoxhi ndero, ti e përmendë një numër të madh të mesazheve që domethënë çdo ditë të arrin, që kanë të bëjnë me a janë shumica e këtyre kanë të bëjnë me probleme familjare apo janë edhe çështje tjera? Edhe çështje tjera, edhe pyetje fetare. Por megjithatë, nëse themi sa përqindje prej këtyre problemeve familjare, ndoshta 30%, do të një treta që është faktikisht një numër shumë i madh. A mendon se mundesh me ti përmendet si raste, po cili është kryesisht i përmendet rasti ndikime të rrjetet sociale, të shoqëria e keqe, a ka ndonjë arsye tjetër apo ndonjë shkak tjetër i cili është shkak për të theksuar më tepër këto problematikat? Unë do t'i ndaja këto personat të cilët ndërtohen me pyetje në dy grupe, ata që janë fetarë dhe ata që s'janë fetarë. Pse po them kështu, nga se unë nga ajo që më shkruajnë, për shembull, shkruan 10 herë, 15 herë dhe ka raste kur disa thonë hoxh si je ose selam aleikum për shembull, aty e kupton vetë ty. Edhe zakonisht unë kam kusht në momentin që më shkruan për herë të parë, i them dush mu prezantu. Me qëllim që me majt domethënë atë me ditë kush jam e kanë po flas, jam filan fisteki ose filan fisteki, filan vendit apo. Edhe ata tregojnë kur e nisin problemin, jam kështu, jam me 5 vakt, jam me shami, jam me shami. Se lidhen gjanat. Prandaj e kuptoj domethënë është fetar apo jo. Ajo që më gëzon është edhe rastet kur më thot dikush për shembull mirdita ose më mëngjes ose të ngjat jeta. Pse më gëzon kjo? Se mund me keq kuptu dikush. Për arsye se alhamdulillah ka njerëz të cilët nuk janë fetar, as nuk e kanë ndoshta idenë për fen, por megjithatë i drejtohet hoxhas. Edhe kjo neve një përgjegjësi shumë të madhe na jep për faktin se domethënë ka gjetë ndoshta një derë ose është qetësu ose i ka provu disa dyrë tjera dhe ka raste kur për fakt keq unë na dim raste ku besoj çdo kun ka kur dikush që ka nevojë sidomos gjinia femrore edhe troket dyrë të caktuara edhe mundet mu keq përdor domethënë nga ato dyrë të caktuara andaj edhe drejtohen tek hoxha. Problemet e këtyre fetarëve tash nëse më lejohet se na në islam nuk kem të lejuar me bën ndamje, po thjesht sa për sqarim. Ata që janë që duken që janë fetar, zakonisht problematikat e tyre është nga keq kuptimi i argumenteve të fesë. Zakonisht domethënë burri thotë domthon unë kam këtë drejt. Prandaj edhe një prej podcasteve që kam marrë dikon tjetër që hala s'ka dalë si është edhe e kam sqaruar ajetin Allah ar-rijalu qawwamun 'ala an-nisa, burrat janë përgjegjës ndaj grave të tyre se si duhet më kuptua dhe a duhet më kuptua si domethënë po si kjo domethënë pastaj ka raste kur disa
vajzë ose gra përdorin disa hadithe që janë të sakta, por kontekstin ja ndrojnë, besa ka raste kësaj pjesës të shoqërisë, kur edhe disa hoxhallar pa qëllim i animojnë kësaj. Për shembull, na kemi raste kur me respekt për disa hoxhallar tregojnë dalin, do të thonë edhe bëjnë bukë ose bëjnë gjella, vetëm thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka animu grus. Edhe pastaj ai njëherë ka bë gjella ai hoxha, ai nuk bën për ditë. Apo të shohë me dash s'ka kuaj me bë për. Tash këtu motra do vonë çon dhe tash ai burrë ka punu 8 orë ose 10 edhe thotë hajde bëni tash bukën të shtëpia se filan hoxha ka bë. Po e ka bë hoxha për të dhënë shembulltyr, por nuk duhet më keq kuptuar me mendu se ai duhet më punu 10 orë dhe më ardh me bë pitën ose flina opton të shtëpia. Kjo do të te fetar te këta jo fetart zakonisht hoxh nëse muj me fokusu është ose tek çështja ekonomike ose tek çështja morale. Domethënë këtu burri po shkon po bën gruaja i kum thon mos shkos po ngan po vesh tot po dal aty domethënë nuk përmban te rregullat fetare që jo ndalën këta të gjëra. Po, domethënë ose te domethënë ana ekonomike s'po ma vlen, po ma vlen, ka shku gruaja në punë, s'po ma e rrogën, ka drejt, s'ka drejt, edhe një mrana që saj pastaj te të dy grupet çështja e prindërve, domethënë e vjerrive është diskutabile, domethënë të dy palët ku është bani pak për fat keq këto thamë pikësi alarmante që mos po m'pëlqen domethënë ka ajo që në rregull na fetarisht nuk ka obligim pa them nusja domethënë si esencialisht në këtë çështje, por nuk duhet me gjujt vjerrën bashkështu opton se ashtu është dikush edhe ajo. Por edhe ana tjetër është rregulli i përgjithshëm fetar me ndihmu atë që ka nevojë. Po. E nëse ti e ke afër prante, domethënë e ke pjesë të familjes së burrit. Edhe e ke pranuar më marrë që ka babën edhe nanën. Ne nuk themi se ato duhet me u bë primar në jetën tënde, por edhe kundërta, domethënë ka edhe vjerë që edhe urdhon edhe detyron nusën, ti je skiçarës, ti ka në shtëpinë tonë, na kështu. Pastaj nuk vjen çudi kur e nin tjetër, domethënë kur çohet kunata për shembull motra burrit e thotë ti zguzesh me prek fëmijët e tu se këta janë fëmijët e vllau tëm. Kjo është e pahishme domethënë me çumë ja kapi dorës nanës fëmin edhe mi fol fjalë. Andaj këto problematika. Shkaqe kryesore që fëmijët gjeneratat e reja po lazdrohen edhe po ndoshta te kalojnë atë kufirin e lejuar të përkthedhjes është që mbështeten ose tek tezet ose tek hallat ose tek çështja e gjyshit e gjyshes. Domethënë gjyshi thot para me mos e zguzon me prek. Mos e çorto, as mos më fol me zotë. Mos me pas emrin e babës vet. Po. Ai ka aty strehimin ku e gjen atë mbrojtjen në këtë situatë. Mu lazdru. Po. O gjendëruar, ti e përmende se një prej shkaqe kryesore të pranisë të këtyre probleme familjare është komunikimi i gabuar, apo mungesa e komunikimit. Ne sot jetojmë në një kohë ku disa burra krenohen se unë nuk i tregoj gruas time ku shkoj dhe çfarë bëj. Dikush tjetër thotë nuk guxon me bëj asgjë pa e lajmëruar gruan e tij dhe cili është modeli që ne duhet ta ndjekim apo ta promovojmë në mes e njerëzve të komunikimit të shëndosh i cili pastaj na garanton një vazhdimsi të mirë kuptimit dhe të jetës së përbashkët brenda gjirit familjar. Hoxha, ajo kryesore është fjala Allahu xhaleshanu që jeta bashkërtore ngritet mbi 3 parime, sekine, burri, qetësi gjante e gruaja, edhe gruaja te burri. Pastaj mawadda, dashni, wa rahma, edhe mëshirë. Çdo tria duhet të pas kërkush mbi askan nuk duhet të jep ose të tregoj pushtet, as mi thon grus ti s'ki drejt me më thirr mos gabo, me më thirr as guxon me më pyet ku je as te ki. Pas në anën tjetër mos më thon ku shkove, pse s'erdhën 5, po erdhën 6. Ose më çu me në shaj fuqie, në shaj pushteti bjama telefonit ta kontrolloj kush ka thirrë, kush ka shkruar. A kupton, domethënë ajo asnjë na pal tjetrës mos me në rregull, nëse Aleo te ose kemi diskutim këtu Aleo njëri tjetri më kontrollu telefonin. Nuk është që përderisa janë njerëzit e pastër s'ka lidhje, pa tjetër, nëse fillon me dyshu, aty humb mirë kuptimi familjar. Prandaj sa ata shfrytëzon shejtani pastaj me shtyja. Me shty, po, fitne. Andaj themi ne domethënë në momentin që gjojnë qetësi, sekine njëri me tjetrin,
nuk ka më mirë. E kjo që arrihet duke gjetë një mesatare, duke u tregu i urtë edhe sabrle. Këtë nga kush e përfitojmë nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, i cili ishte edhe më i miri i njerëzimit, ishte më i miri që sillte me smundit me familjen e vet, por megjithatë ishte më i qetë, më i urtë, më largpamsi, edhe ndodhte ajo xhelozia me bashkëshorteve ku diçka, ai dinte me shujt, me qetësu situatën, me menaxhu, me kesh, domethënë edhe mos më nervozu aty ku mund të kalohej problemi me një të keshne. Po ashtu ishte personi i cili nuk i fshehte emocionet edhe dashnin për bashkëshortën, i thoshte edhe fjalë ledhatuse, edhe fjalë dashnie, po e që kështu, aq më tepër kur na sot kemi specialistë të këtyre fushave që merren me emocionet e grave. Për shembull që ata shohin edhe përmendin se gruaja knaqet me çeso fjalë, domethënë që një burr mundet me thonë që budallaki kjo fjalë apo du, çka më rëndësi, po ja që ajo është ndryshe nga Allah ka falë çashtu. Prandaj pejgamberi alayhi salatu wasalam ka qenë shembulli më i mirë edhe në këtë aspekt, pse ishte thash edhe komandant, edhe pejgamber, edhe njëri më i rëndësishëm i rruzullit toksor të gjitha kohërave, kishte kohë me ngu bashkëshortën e vet ka fol për muhabete që kanë bërë njëra me tjetrën, domethënë muhabete shumë thjeshta. Pse? Për me atë emocionet e saj, domethënë me kuptuar dhe me gjetë ajo një qetësim, domethënë ka dalë se po mungon bashkëshorti. Prandaj komunikimi është shumë i rëndësishëm. Na e shohim edhe praktikisht kur kemi pas raste, domethënë vjen fol burri gjysore, fol gruaja gjysore dhe në fund nuk o që s'kan mujtë më marrë vesh. Thjesht vetë se n'ull me fol. Domethënë pata pas një rast kur i thash bane më ardh, por me kusht. Veç kur ti tham unë njonit me fol, tjetri ka me shujt. Kur të fol tjetri, ky ka me foli gjysore njoni, gruaja një herë, gjysore pasaj burri, edhe thash po ju s'kanit në kundërshtim kur gjani me tjetrin. Jo, tha po mu ma ka marrë kështu, me anja kështu me edhe u qunë, domethënë pa pas nevojë me këshillu, veç pse s'kan gjetë kohë me sqaru, domethënë. Pastaj kemi pas raste kur i kemi thonë që e gruas kemi thonë, a mundesh me bë sabër veç 3 ditë? Unë më ka thirr bile ka qenë rast i Shkupit, domethënë kur hoxha kështu nese, hoxha alarmat mirë se unë në Shkup, po çai ka urdhrani ashtu me gjetë numrin tan. Edhe unë i pata qit kush, po ta përgjigjen mas 3 ditë. Edhe kur janë bërë 2 ditë domon, po më thirrën telefon, grua ishte, po më shkruan, se thashën nuk ja çelë telefonin, WhatsAppin as kujt. Po thotë, hoxha tha s'ka nevojë 3 ditë, tha u rregullu. Alhamdulillah, tha që nuk ndërmora diçka, a den ato jo policia, jo këso gjana, a den me lajmërua, me thirrë, me jo babën, jo nonën, jo vllahën, me ardheri tek keq kuptimi. Prandaj ka vetëm thjesht duhet sabër gjysore një orë dhe qetëson, se prandaj e përdori se ndoshta do ta përmendni më vonë. Aman mos ndërmerrni kur far hapi, kur far mendimi pa prit 3 ditë. Se kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që besimtarët nëse i dhuron rastisht njëri me tjetrin për gjëra të kota kështu po e çuj thjesht a dunjos se 3 ditë, masane më i miri prej ty është ai që jep selam i parë. Pse 3 ditë? Qetësohet brexhaki për 3 ditë. Edhe i bish pishman subhanallahu. Pastaj reflekton njeriu kush jo namazi, jo avdesi, jo asi, jo analizon sanet, largon emocionet, largon vjen arsyeja rushdi, domethënë. Kthehet në kokë, pasi ka dalë se po të spjav leka. Po gjithëro, prej problemeve që i përmendet edhe ju janë problemet financiare brenda familjes. Kush është ai i cili do të më shpenzu më tepër? Gruaja ka të drejtë me i menaxhu të hollat e veta apo ato që i fiton janë para të përgjithshme që i takojnë krejt familjes. A mundesh pak me elaboru rreth kësaj në kontekstin e ndikimit në problemet familjare? Edhe kjo ndikon hoxhi, edhe kjo ndikon thash për arsye se nuk i njojnë dispozitat fetare sa duhet, edhe shpesh trajtohet gruaja nga anëtarët e tjerë të familjes, burri, vllaznia ose motra ku diçka, trajtohet si një person i cili tash ka këtu, tash çdo mund ajo ka me derdh për familje, për vetë s'ki kur gjatë, ti kime punu 20 vjet, kemi pru parët bashk. E këtu bashk më unë shtëpia edhe kunetëve, një blekera edhe kunetëve, e ku diçka ajo shpeta kur gjatë. Me shkollu po fëmijët e kunetëve. E tash s'ka bë kur gjatë, domethënë për veten e vet, thjesht ose prej pyetjeve për shkak që vjen më shumë ti, që na vjen neve është hoxha rroga e gruas ku i takon. Ai takon gruas a burrit, që është problematike ti më dhënë përgjigje i takon gruas ose i takon burrit. Domethënë as unë thu kët, as kët se ka nevojë për detajizim, për sqarim. Unë zakonisht përgjigjem më të shumë që ja i tham ka dalë për një burrë një gruas, po më në vesh. Ju po dani
bashkë shtratin, pedani bashkë sofrën, pedani bashkë çdo problem tjetës, po nuk jeni në gjendje një rrugë domon me ditë me menaxhu bashkë. Por gjithsesi, na themi përgjithësi për familje, prej A deri në Z është baba, është burri. Nuk ka me thonë ti ki me punu s'ki qare pa, por edhe jo, edhe gruaja në anën tjetër. Mirë, pse ka disa raste, kam lexu këta, nuk du të më akuzoj dikush prekoj me thonë aha pja më në krajnë burrave, pse kur am pyetje dhe me thonë te pasunia kerri jon, shtëpia jon, gruaja përmend, toka jon, banesa jon, kur vjen pyetje te parët, thot parët e mia. Edhe kjo gabim. Në ligjet bashkëkohore që janë pozitive, që vlen në shtetet tona në Kosovë dhe Maqedoni, ajo që arrit si pasuri gjatë martesës, llogaritet si pronë e përbashkët. Do të nuk është ati. Të ne muslimanë të limi, prona e burit është ajo që ka fitu. Ndërsa prona e gruas është ajo që ajo vetë ka sjell me veti ose ka pas ndonjë biznes ose e ka dhënë dikush si dhuratë. Vllaznia, prindrit po. Ndërsa tash me këto e kanë shndruar në pronë të përbashkët. Po dje pa ata një pyetje prej Gjermanisë, një motor pyet, i kishin ra hise 3 lokale të forta me një kryeqytet të shqiptarisë, duhet ta përmend emrin. Domthon baba i kishte si shlan kërkan veç ata dhe tash ai po do me shit një lokal, po çështje milionash, domethënë edhe burri ka thonë ti e shet, po duhesh me dhon parën gjiro llogarit tamë me çita, s'po do me çita. Edhe po tash për me gjithë, po mashallah domthon kështu shihet që ka Afrika Allahu na zogjel, tha nuk po du me hyn gjëna me burrin te Zoti, apo kupton. Atëherë unë i thash bileni ja 30% japja, tha po ja 30%. E ban kërë 1/3 është shumë, si ka thënë Begajza. Po solo të këtij. Po, mirë po Sadit kur i ka thënë në atë smujën e vet, që pasaj sa është interesant. Ka jetu shumë ka pështu Sadi domon edhe ka jetu mas vdekjes pejgamberit sa edhe 45 vjet. Atëre kish pas veç një vajzë kur i ka ndodhur kjo ngjarje që o tut po das. Edhe masarena i kanë lënë edhe 36 fëmijë. Mashallah, Allahu akbar. Subhanallah, domethënë ka shkuar ka thirr pejgamberin me alon amanetin e vdekjes, ka jetu mas pejgamberit edhe 45 vjet. Allah ka atë ndodhi sebeb që me na ushqar universale. Do të thonë vasiet nuk mund me ola në testament nuk lidhet më tepër se 1/3. Edhe ajo është bile shumë. Edhe nuk jepet dikujt që trashëgon. Te ne është kjo gabimi se u ai le dikujt që trashëgon, aty nuk i takon zullum tjerëve. Tamam. Pra, te çështja ekonomike, problemi më i madh që burrat e shfaqin familja është kur gratë e tyne po lypin ma shumë se që ka duhet aq shumë për ballan. Për shembull ka rast kur burri me tesha ma thjeshta, mundohet të ditën punën në një Nissan edhe Louis Vuitton si blen. Po edhe i thot gruaja blema çeta ose fëmis, blema bileja djalit çeta. Ai kur ta sheh vetën domon që ka shkatërru, e ka frika mund me mrim funin e mujt me qira me ato me këta, tash çka bën ky nuk di, ndoshta kërë nuk mund mi thonë ose ka frikë mi thonë s'kam mundësi e tjere, që ka bënë fillon bërtet. Fillon del prej vetë vetës, pastaj edhe është kundër reagimi. Kjo, nga aspekti dhe mënë, burat që edhe kundër dhe më thonë, ndodhë që burri kërkan për i grus ma shumë se që ka duhet i thotë që përmena unë kretë, do në mja marë kretë rrogën, edhe kjo nuk është në rregull, përdesa është të punu me një punë halal, po flas gjithmonë, është e mirë, është e arsyeshme që ajo një pjesë me pas pak për veti, jo me detyru thjesht si rab me punu. Kështu. Atë financat janë një problem shumë i madh tek njerëzit në veçantë në këtë kohë kur është kriza ekonomike, njerëzit edhe shpeshherë mungon kjo një lloj këshillimit për të drejtat financiare që i kanë bashkëshortit. Mendoj se është shumë e nevojshme që edhe hoxhallarët edhe njerëzit tjerë që kanë njohuri mbi këtë çështje që ta shtjellojnë këtë temë më mirë që njerëzit me qenë të vetëdijshëm. Por para se gjithashtu ty cekët shumë mirë momenti i mirëkuptimit. Nëse ekziston mirëkuptim mes ato që ta prehje, qetësi, dashuri, mëshirë ndaj bashkëshortëve mes njëri ndaj tjetrit dhe anasjelltas, atëherë çdo problem do të kalohet me lehtësi. Nuk do të vjen te situata dhe ta detyrojmë dikë që është për të mundësitë e tij, apo nuk do ta vendosë te gruan e tij as bashkëshortën e tij në ndonjë situatë të palakueshme. Kemi në bazën ajetën e Kuranit, thonë as mos me shtrit kredorën, as mos me mbyll kred. Ma thonë edhe burri me familje dhe gruaja me familjen e burrit me gjithë. Edhe nëse
gjinët një mirë kuptim tek çështja e lakmisë, siç janë financat parë, atë në çdo send tjetër ka më gjetë një kompromis, një mirë kuptim. Edhe nuk është gjithmonë i meqëm ai i cili nuk lëshon, jo gjithmonë kurrë është i meqëm ai që s'lëshon pe. Po i meqëm është ai i cili din me marrë një balans. E kur bën balans, ka herë duhet ka pak me hup, ka herë me fitu, me gjetë. Me tërhek, ditaj nga ndonjë do të me liru. Me liru, po e rëndësishme mos me tik pidorës. Mos me tik pidorës. Originuar, si një shkak për shkaqeve të problemeve bashkëtorë, e përmendat edhe ndërhyrjen e familjes. A është sipas juve një faktor që shka ndikon në përkeqësimin e raporteve familjare, edhe cilët sipas juve janë këshillat e vyeshme dhe të dobishme që të kalohet edhe të zvoglohet efekti apo ndikimi i këtyre ndërhyrjeve? Po, hoxha, them me gojën plot, një prej shkaqeve shumë të rëndësishme dhe kryesore për prishjen e një familje, kur tan familje burri gruaja kam fjalën, janë edhe familjarët e tyre, ndërhyrja e të tjerëve. E përmenem kalimthi, vjerrit, me respektin për ta, vëllezërit ose motrat e burrit, domethënë të martuara apo të pamartuara, ku kam një rast sot bile rrugës e ktheva përgjigjen, ku domethënë burri me gruan kanë mbledh parë me zër, dikon në Gërbet, me një shtat jo shumë pasur, me nërëq një shtëpi, e thirrin domethënë motrat burrin e thirrin, i thojnë kur shkojnë në shtëpi, dojna me ne dhon qelsat me nejt në shtëpi tone, prej Gërbetit ato, pse dy vllazën vendlindje tjerë me shtëpia, po ky shtëpi në re, na po dojna me një shtëpi. Po thotë e gruaja, unë s'po kam qef se hala s'kam shtu për veti shtëpinë. Kena punu 20 vjet, po thotë për me nërë qatë shtëpi, bile s'paku ta shtoj unë për herë të parë. I thoni me shtu, me hi për herë të parë. Me shiu. Me shiu për herë të parë. Po se nashta s'më kuptojnë të gjithë shikust. Thot, a është e drejta, tash një menale shte, apo të neshe, thot, edhe punoj edhe unë, edhe burri. Jo, po na po dojmë që atë, mirëve, në rregull, oj motrat e burrit. Respekt për juve. Po ka dalë se, ju kuptojeni se një njeri që ka punu 20 vite, është që në ora 5 ose në ora 6, ka shku në punë atje, ka punu, edhe tash qosh, pse ti po do marrë pi Gërbetit, me nej 2 java, një muj sa vjen pushem, e përzier janë këtë rast, është e gabume. Edhe mi thonë djalit, ti si unë kam rast, kur më shkru një grua, thot nuk po muj me duru vjerën. Pse? Tash, mund marrë dhe djali me thonë gruja eme s'po ma durën nanën. Po kur ta shes se bepim, pse s'pe duran, unë i dhash drejt grus. Qysh? Po thot e gruja, po thot, qysh jemi të najtë më dhomë, qohet vjera i thot djalit vet, burrit kësaj motrës, i thot, nuk je djali jam, nuk je burr nëse s'qohesh mja kris një shuplak gruas tane. Tash ky jet, edhe kjo është, nëse më lejan para kamerës me thonë me asi veç është edhe kjo. Edhe që ka banë apëton qohet aty edhe bami më shërngru se mirë, do të me respektu nanën. Unë e thiri, pse zotni ti e banë një gjatë tillë, po s'muj mja këthy fjallën nanës, e respektoj nanën. Jo vlla, ti ke keq kuptu. Kufi, respekti ka kufi. Nuk është të manë, ti bëj unë respekt nanës, e ti bëj zullum gruas. E tash në ndërhyrja këtu e jashtme. Na themi, kjo shumë rëndësishme, shumë se njerëzve nuk e kuptojnë se respekti nuk nën kupton se ti ki të drejt me i bo pa drejtësi dikujt. Subhanallah. Po bile ulemat e kanë përmend për shkak nëse dikush të ka vu zër, të ka vu revolën në kokë edhe po të thot mytë çata. Jo po të mës ty, kanë thonë ulemat s'ki drejt me myt ata. Ti të ka sprovu Zoti ty thu ja, unë më myt sonë më po nat mysh, myt nis kam çamë bë. Edhe kështu djali duhet më thonë nonës non ma bën halal. Unë nashta hyn gjuna me ty, nëse po hyn gjuna. Ama vallahi unë nuk më me i ra gruas shuplakëve pse ti po më thu. Andaj jam i bindur që vjerria nëse e luajnë rolin si të babës së të nanës për nusën, nuk ka shans me ndodh tek keqkuptimi. Prandaj përpara një prej sebepeve që nuk ka pas shumë problematika të kësaj natyre, o kanë se vjerrit ose nusja edhe djali kanë pak moshë më të re, për shembull 20, 21, 22. Sot martesat shtyhen, zakonisht 30 plus minus tash po. Tash nusja 30, vjera 50. Nuk e sheh mos si nana ata. E sheh si një rival, edhe se ngon. Edhe kjo e sheh si një rival, edhe vjen deri tek kjo se ngon ata, ajo se respekton këta. Po, një prej pikave. Pastaj edhe mos njohë argumente fetare. Çka duhet me? Vjerë dhe vjera nuk kanë drejt me urdhënuar parim nusën.
kanë drejt me këshillu, si bien e vet. Vallahi reflekton zemra te zemra. Përmend këtë hoç se le të sillet ndaj nusës së vet, sikur se sillet ndaj vajzës, ndaj bijes së tij. Së saj. Edhe rregullohen raportet. Edhe rregullohen. Edhe më thonë kur vrej. Sa ka arshinë tjera për bien, tjera për nusën. Hajde kur janë bie, hajde lëm nana. Që erdhe. Hajde erdhe mbretëresha e shtëpisë. Po kur janë ri erdh kjo edhe ku e di çka masën na shtan ato fjalët. Ajo nihen masën e fjalët. Fëmit i ndëgjojnë ai non thavi lokja ose gjyshja për ty tha kështu edhe vjen deri te ajo. Por ndoshta më mira. Kjo ndikon në edukimin e fëmijëve negativisht. Po. Ndoshta e këtu vun më shumë ti burrë në këtë rast. Mes zjarrit prindërve dhe zjarrit bashkëshortës, është mes dy zjarreve, e vun më shumë ti, por duhet me ditë një gjë që këtu pak i vjen një faj vjerrës, nanës, kështu. Duhet me ditë që nusja, gruaja, djali e ka një dashni tjetër ndaj gruas, një tjetër ndaj nanës. Nuk ta ka marr djalin as dashnin tonë. Sa e ka një dashni që edhe me dasht me ta dhon ty çfarë nuk mundet se pozita është pozitë nan, nuk është pozitë grua. Tash është dhon më saj, po ka më dhon se e ka bashorte. Është shumë normale. Edhe domthon kur e kupton kjo hisën e vet dashnisë, edhe ja lën hisën rejes, shoqër që djali po e don, po kalon mirë, po respekton. Elhamdulillah. Edhe kalon ajo në lehtësi. Ndoshta prej gjërave që kisha me këshillu më shumti, edhe pse nuk më pëlqen se unë përpara në Shqipni ka qenë para për kjo që kur janë feju, kur janë martu djemë të ri, janë da me njëherë për prindërve, mu nuk më ka përgju, kjo është të arabët, të edin ma mirë se unë këtë gjë. Por unë kom fillu ka pak me pas si shumë normale, për më smarë deri të ajo që njëherë mu përla, njëherë mu rivnu, masë në mu da. Ma mirë prej fillimit apëtën. Për fat keq, unë kam qef me najtë bashkë, po s'pë ndodhë. Kur kanë qenë familjet kështu më të gjëra, ka pas vjeria, vëllezërit, kanë qenë në një vend, shumica e familjes, më tepër ka pas bereqet, ka pas, dhe atëherë ka ekzistu diçka që sot ka fillu me u zbehe dhe me u zoglu, është respekti ndërsjell, që ka qenë si tradit kombëtare që ne kina mbajt brez pas brezi, që ne pas respekt nusja ndaj vjerisë dhe vjerit me respektu pashtu dhe nusën, edhe mos me detyru me diçka që e te kalon mundësitë e saj. Por atë shka deshta me vetë tash hoxhë është këto mos marrëveshje që ndodhin brenda familjes. Cili është efekti apo ndikimi i tyre mbi fëmijët apo mbi edukimin e fëmijëve? Sepse ne me të vërtet ti e përmendë rastin kur fëmia dëgjon nga gjyshja e tij apo nga gjyshi se si ofendon nënën e tij, kjo me siguri për një fëmijë është një goditje, është një lëndim, sepse ai ka nënë, ndërsa nënën tjetër e ka gjyshin, i cili s'din me bo balans. Mas shumë ti që i dëmton fëmijët në rritjen e tyre, janë problemet mes babës edhe nënës. Dhe më thonë, ja humb orientimin edhe mund të them që ata kanë më rrit pastaj me stres edhe me ato frikat, ato bërtimat, gjithmonë në përtrun kanë me ato skenat e dhunës, e trahjes, e ku e diqka. Pra, nuk kanë me gjithë qëtësi, kanë më rrit si me zërë. Në baba dhe nona, pastaj baba nona, gjyshja këne tash nëse mund me. Ata një lloj traume për dhe fëmijët. Po, te kjo e dyta, gjyshja me pas problem me babën ose nanën e këtij fëmijës, këtu fëmija ka mu detyru me u ba me dikan, me majt krah. Zakonisht ka me majt ka prind të vetë. Edhe kjo ka me ba një fëmijë cili nuk ka me ditë ma me ba të vazën, dhe më thonë baranspesh se ka me sjell vendime emocionale, prej vogël me majt anë. Edhe fëmijët, zakonisht edhe kam lexuar në një studim që kanë këso probleme me rana familjeve, kanë pastaj edhe në ardhmërinë e tyre, si në shkollim, si në përcaktim të një zanati që ka me pas ajo ose një shkollimit lartë, ka me pas defekte edhe ka me pas efekte anësore që kjo problematik për kur rritaj. Andaj, në islam është ndaluar, pra prej harameve shumë të rrezikshme, që nëse baba me nanën ka një problematik me e qelë në sytë fëmijëve.
Po me marrë dhe me shku në dhomë edhe me bo muhabet, me bo debat. Gjithmonë që e ma mirë është muhabeti, mu ullë edhe me diskutu. Mi shkru 2-3 pika problemet, une që to s'po me ti pranu, edhe gruja i cekës, se bepet. Pe baj unë për arsye se ti po bajmë podan, kështu edhe mes tyne. E vetëm fjalët e mira, fjalët miradije, fjalët e motivuse para fëmijëve, sepse kur janë në qëman nanën, ose nana i thot fjalët këqija babës, ja ka më çudit çysh nana po i thot babës kështu, ose baba nanës nuk më ne percepton diçka se çka që ka trunin ai. Andaj edhe kjo ndikon edhe te shkollimi. Se fjalë të ofenduese ndaj brenda familjes apo ndaj fëmijëve janë një lloj bullizimi, një lloj traume që fëmia nëse nuk është edukuar, nëse nuk kemi pas kujdes në edukimin në aspektin fetar, lanë shumë pasoja të rënda. Që një prej shembujve për ta përmendur është një psikolog i botës islame të cilin unë e përcjell rregullisht për probleme familjare, thotë e më kam pru një fëmijë s'po mëson, nuk ja rrok mësimi notat e dopta një, edhe tu mendu që fëmija ka problem, edhe thotë unë pyetjen e kumba në prani të fëmis a përlahen e ju? Ka thonë po. Edhe i ka thonë një gjyqëtar të shkollës mos u përlane, edhe nëse keni diçka mos marrveshje, shkoni në dhomë ku s'është fëmija më ju dëgju. Subhanallah, thot prej notës dobët ka kalu notën më të mirë, veç pse psiqikisht ka ndjetë qetësi në familjen e vet që s'është përla baba me nanën. Prandaj padyshim që ka pasojat e fëmijët kjo gjë. Për zemrimin, kur njëra palë zemrohet dhe te kalon kufit, Islami si bot kuptim jep edhe ato këshillat e veta se si ta menaxhojmë zemrimin apo si ta te kalojmë. Ne tham se është shumë e rëndësi dialogu, komunikimi, po ndonjëherë ku njeriu është i zemruar, ti e përmend atë rregullin e 3 ditë shita. Ka ndonjë këshill tjetër se si me menaxhu? Ne dimi hadith e pejgamberit, po si mundemi të aplikojmë këto në jetën bashkëtorë që ti te kalojmë edhe ti domethënë të shmangim konfliktet brenda familjes. Unë hala pa nis si duhet, po tham 2 gjëra, këshilloj nga praktika mos më i bën. E para, kurçësh më apo vetes haram me çu dorë ngrun. Edhe dyta, mos më përmend fjalën. Ka vetë nuk burnin, ka rokis, ka shiftar. Po. Thojze. Po, edhe e dyta, mos më e kërcënu asesi me kurgja. Shuj se të rejhe, shuj se të amshaj, shuj se por në veçanti me zguxon me kërcënu me fjalën të lëshajt, shkurorzaj. Rriurt se të shkurorzaj. Se kjo fjala është rrezikshme. Po, ramja. Një, e dyta, dhe më thonë kërcënimi, se zatën edhe trimi edhe fisniku nuk kërcënan. Këto dyjat e shkatrojnë një lidhje të shëndosh familjare. E tash, që të dyjat nëse i hek për fjallorit ose për veprimit, shkurorzimin ose dhe më thonë friksimin me shkurorzim, edhe rrahjen, këto janë tjerat mundemi me bisedu më ullë në tavolinë, po që të dyja gjithsesi aman mos me përdor. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kur nuk ka qu dorë as në gra, as në robër, illa ka thona që nëse ka qenë luftë. E mesele tjetër është apëtën. Pastaj, e tash, tjetra, nëse është nervozu njëna palës e tjetra, me shtu fjallën e udhu billahi mine shëjthanë rëgjim, pejgamberi ka pa një njeri sallallahu alaihi wasallam që për nervozohet, ka thonë dini fjallë, që me bo me thonë, i shkan ke nervoz, i largohet. Cila e Rasulullah, fjala udhu billahi minash shaitanir rajim, njërë 2, 3, 10. Pastaj tjetra, nëse e në kam ullë, nëse e ullë mushtrin, është për më qëdit, mund me thonë dikush, qa ka lidhe kjo, që ka në të folë këta. Provaje. Pastaj me marrë avdes. Ti ke studiu njëtën në universitet ku kam studiu në fakultetin, në thoshtë një për profesorave, thoke ish pas nervozunja një nëzas me rektor në universitetit, atje dikun edhe hinë thot në zyre ti, ik prej ati sekretarit, edhe dy që shënë në zyre. Edhe janis me i bërtit me i thonë, ti kështu, ti keq, ti spodin, ti ato, ti zullumqare, sa naj jetë aji. Thot mirë, birë jam, aji 60 vjeqarë, këtë djali 18-20 vjeqarë, thot a ka mundësi, ka me të ngu, pa problem. Vetëm një kusht e kam shko tha, merre një avdes, fali dure qatë që ty. Edhe hajde ullu masa ne bisedojmë. Thoshte profesori, kish shkuaj të Alebja, nëzansi kish marrë avdes, kish fali dure qatë, ta kur dha selam krajnë e majtë, shkoj rektorit për i thotë, selam aleikum, ma bon halal, se unim kon gabim u guta, dul tha jashtë, nalu, ja, ma bon halal. Dhe ma thonë, kur falen dure qatë, ose jo 3 ditë që
atër çdo sen ka me u qetësu. Pastaj duhet me ditë se gjërat të cilat i bashkojnë bashkëshortet janë shumë më të rëndësishme dhe më tepër se sa ato çka i përqen. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend që nëse shkurorzohet një grua, nuk do të më qumë ja përmend ato 2-3 të këqija sipas ti, domethënë që i paska e se ndodh që për këtë më u doket këqija, tjetër kush i bën kabull nuk i dokën. Ne jona është pak më shumë që fol, po bëhet pishman mas 5 minutave. Në tjetër është shumë e urtë, po punon më ka dal, ha? E tjere, njona shumë punëtore, shumë e gjallë, po lyp pak më shumë. E ashpër ndonjëherë. Zakonisht shkojnë ata, ajo që është shumë punëtore është edhe ashpër. Janë të tjera pastaj, janë të mëdhaja me trup, po turte janë. Janë të vogla të mysin ato. Zakonisht në përshpia ku konë shumë 3-4 kunata përpara, gjithë ajo që konë ma vogla ajo i ka bo kret. I ka menaxhu kret. Subhanallah. Me të vetë hidrimi është, apo zemërimi, ta themi më saktësisht, është një moment për të cilin Islami ka dhënë shumë opsione dhe alternativa se si me të i kalu. Por sot fatkeqësisht njerëzit sikur e shfrytëzojnë zemërimin si një ventil për ta liruar energjinë negative. Për fat keq. Për fat keq. Me që prishin punën. Me ato ndoshta më tepër dëmtojnë se sa bëjnë dobi. Nësa ai njeriu i cili është i qetë, fatkeqësisht shumica e njerëzve quhen naiv, ki nuk e kupton dunjon, ki jeton në ndonjë planet ideale që nuk ekziston, që është utopi dhe kështu me radhë. Nësa realiteti është nëse ne i praktikojmë këto këshillat pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, me të vërtetë çdo gjë do ta merr drejtimin e duhur në jetën tonë dhe do të i kalojë çdo problem i cili nuk është i madh. Jo e përmendet shumë me rëndësi është që ato që na bashkojnë janë shumë më tepër se sa ato që duhet me qenë shkak për ndarje apo për mosmarrëveshje. Por nderuar, dal nga dal ne mrinëm tek pyetja e fundit. Cila sipas juve do të ishte këshilla kështu gjithëpërfshirëse për t'i rregulluar raportet brenda familjes edhe për t'i shmangur problemet që ndodhin brenda familjes? Ajo ka i maku krejt kësaj pyetje që e bane hoxha është mes burrit edhe gruas vendosin i dinin e Allahut, fenë e Zotit, Kur'anin dhe Sunetin. Po kur themi Kur'anin dhe Sunetin mos keq kuptohet që me mendu që burri i din krejt ajetet edhe hadithet edhe vetë tash vendos për gruan, që po thotë çështu Kur'ani janë ndoshta se ka kuptuar si duhet ajetin. Që e përmendën në fillim burrat janë përgjes ndaj grave apo migrat, ndodh që keq kuptohet. Por e ka vendosur Kur'anin edhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por që Kur'ani dhe Sunet ka nevojë dikush më ia shpjegoj. E tash për më ia shpjegoj, unë nuk këshilloj që me shku me pyet detyrimisht një familjar, por këshilloj me pyet detyrimisht një dietar, tek i cili mundesh me mri kollaj. Nuk është patjetër me mri një atje në Mekë një dietar më i madh i dunjos. Ne kemi xhallat, xhallat e venit tonë, që është lehtë me mrit ata, edhe kuptojnë situatën, domethënë në cilën mundet me qenë një vend i caktuar. Domethënë, pse s'po them familjar, nga se ndodh ajo e fundit kur dy bashkëshortë mos kanë ku me shku në mbështet për murit të dytë. Edhe unë jam kon për aty në sa për dobi që kur më ishin pyetje unë detyrimisht u mundohesha me gjet alternativë mos më u thon munda. Por e shoh që sikur kam fillu ka pak më u bë pishman me këtë se jam të para se që nuk ka më mirë se sa ndamja. Për fat keq. Detyrimisht duhet më thon për fat keq. Por nëse kanë ardhur punët që në mbështet për murin njëri dhe tjetër dhe po shihet që këta janë në rregull, dyt janë devotshëm, po ja që nuk po shkojnë bashkë. Më mirë le të çajnë 2 javë ose 2 muaj, po le të kalojnë edhe 3-40 vjet tjera, le të kalojnë lumturi. Ky e gjan një risk në fat vetën, ai në fat vetën. Më mirë është që mos me pas fëmijën këtë rast sepse ata dalë pa se sa jeta e probleme të vazhdueshme. Tani jetën. E tash, nëse vjen deri këtu, po me një familjar të meqëm të kësaj pas palë, edhe të palës tjetër më ule, me bisedua, me diskutua. Po jo të çdo kush që kur shkon atje dhe i thot, çka ki bre filan, ose shoku jam thot vallaj që kam problem me gruan. Mo pas konun moti e kisha lshu. Tang, edhe shkon, jo çdo kuj më cek problemet. Më cek dikuj që i dhimesh ti edhe i dhimet gruaja. Domethënë, por me vendos domethënë dinin Allahut azza xal në mes, edhe mos më thon jo po mund të s'pom pëlqej ka çështoj ja dini Zotit pëlqen, se dini Zotit është hak. Edhe atëherë kur nuk është tu të pëlqyj, është më mirë për ty.
Edhe atëherë kur duhesh me lëshu pa, është më mirë për ty. Mirë po, për më ardh thash deri te ky kuptim, duhet me gjet me bani hoxh edhe këshilloj. Çat hoxhën sigurisht mjekun familjar, që e keni mjek familjar që ti përcjell gjendjen tonë me vitet, 20 vjet. Po, ti çush ke kaluar. Bënë një hoxh familjar, i cili ti din ty problemet. Unë kam rast për shkak në fshatin tem aty, është një sot që aty në xhami, baba është ka kalu pa i çujë në përdurët e mia kështu në kuptimin pozitiv, domethënë pse më i vjetër përmjen mush mësimin e Kuranit, namazin e tjerë. Djemtë vet 3, tash edhe fëmijët e tyne kanë mësuar tonë. Ai kupton çish mujën e mi kuptu çat familje. Ja u di të gjitha detajet më të imta dhe ja u di rrogat sa i kanë, edhe kjerat sa i kanë blesa parë etj etj. Tash kollaj unë është më u dhon aty në fetva. Po, dikush tjetër le ta ketë një hoxh tjetër i cili janë një. Edhe tash kur e din që është filani pak më nervoz, shkruan e gruaja vet, ashe i tham ka dalë se kështu po valla çashtu është. Po bën sabër, pse unë e nja, a më kon një hoxh tjetër nuk e nja. Mund më dhoni fetva më thon po motër ti ki drejt, burri s'ka drejt kështu, edhe vjen deri tek pa i njoft situatat në praktikë. Prandaj nuk është praktikisht po e tham përveç që kanë thonë ai i cili edhe e ka përjetu edhe e ka pa në praktik është ma din me dhanë një fetfa ose me përmbledh ma mirë se sa njëri veç që e ka lexu. Prandaj edhe Musa a.s. kur Allah Azza wa Jalla ka tregu që bënë Israilet pa adhurojnë viçin e tjerë, Musa a.s. është mërzit, po jo bash kur i ka pa, kur i ka përjetu. I kanë rapi dorës, i ka thënë kel muajene. E do më thonë, ndryshe është kur e shem praktik dikan, ndryshe kur e njën praktike edhe vetëm thjesht thot ajeti kuranor që shtu, thot hadithi. Ka dalë qitit që to ajeti dhe hadithi në praktikën e filanit e të vistekit që ti ja unë njerë e thonat atyre. Adaj, unë e thamë në vanë që veç me vendos, që ka thonë Kurani dhe Suneti, qështu, kush nga spikon qëto? O gjallar, cilën hoqë për zgjedhim, që ato që kena me zgjedh, kena me vazhdu me ta njetën me izën të Allahut. Kjo është këshilla kryesore, gjithmonë me pas frikën Allahut se ka marrë një ditë kur kena me hynë varr, kena me dhënë llogari pse je më i fortë në familje, baba, burri ku e diçka, jo nuk shkojnë të sanë. Dobi kur gjo për ja, nuk. Imani dhe vepra ka dobi. Hoxhë nderuar ishte kënaqësi. Unë për tashe para lemre se kom ftuar për një emision vetëm të flasim për shkrozimin, se me të vërtet përqindja e shkrozimeve është rrit shumë edhe do të diskutojmë në atë emision shkaqet apo cilat janë mënyrat se si me e shmang këtë ose kur shkrorzimi është rrugdalja vetme e dobishme për të dy bashortët në martesën e tyre. E një Allah shpërbleft, përndej shumë që more këtë rrugë të gjatë prej Prizrenit me ardhur të ne. Zoti ju shpërbleft edhe shpresoj të takohemi së shpejti përsëri. Amen. Faleminderit aty hoxh për ftesën. Edhe për mu ka qenë kënaqësi ardha deri këtu, pa dyshim. Ashtu edhe bargjë për ty edhe shikues të juaj edhe për banorët e këtij qytetit mrekullueshëm me cilin jemi krenar, Shkupin ton legjendar, cilin e trajtojmë si pjesë pandashme të historisë edhe të kombit ton. Po inshallah taala vëmë edhe herave tjera. Inshallah veç jemi shtashë mirë. Amin. Allah shpëlbeft të njërë. Amin. Faleminderit. Dorë shikues, ky ishte podcasti i kësaj javës. Ju përshëndes. Selam aleikum wa rahmatullah.